Zoti Rugova, më thonë drejtën, tash të qenë gatë në pushtet, ju ka kriju një farë komoditeti, si kur është një farë mreti i komunës. Po, më njemi me thonë që mentaliteti i funksionimit LDK-s në Istogu është i tillë që e shohim pak si një farë monarkie të tyre dhe ka një monark në krye i cili është Zoti Rugova. Unë menoj që ajo ka qenë e mirë menduese, edhe që shumë njerëz e kanë po veprimin e kryetarit Isa Mustafa në konferencën skandaloze për shtyp ku ndikohet drejt për drejt në sistemin gjyqësor. Dhe Zoti Mustafa e ka di se si ka vepruar Zoti Haki Rugova në Istogu, për shkak që edhe vetë Zoti Mustafa është politikan i cili e ka shfrytzuar pozitën zyrtare për t'i bërë favore djalit të tij. Asgjë e veçantë në dukje të parë. Një qytet i vocërr i Kosovës, i varfër, sikurse shumica e të tjerëve, i harruar nga Prishtina. Por historia e tij tash një kohë lidhet me familjen Rugova, dikur për të mirë, me presidentin historik të Kosovës Ibrahim Rugova, e tash me aferat korruptive të Haki Rugovës, njerëzve që rrethojnë. Arrestimi i Haki Rugovës javë më parë e ka kthyer vëmendjen përsëri nga Istogu. Më shumë se organet e drejtësisë, më të u mor politika. Politika e lartë. Bashkëpunëtorët e tij në Lidhjen Demokratike të Kosovës, vetë kreu i LDK-s Isa Mustafa. Përtej presionet e politikës ndaj drejtësisë, po për Haki Rugovën, InDoks është kthyer edhe një herë të bëmave të tij. Për çka po dyshohet ai nga prokuroria? Për çka akuzoi publikisht më herët? Pse qëndroi kaq gjatë në politikë? Dhe kryesorja, si u bë që një qytet të shndrohet në një model principate të një partie politike? Javë më parë, kryetari i këtij qyteti Haki Rugova u vënë në pranga. Si rallëherë, aty nuk qelluan media për ta kapur momentin, por lajmi nuk vonoi e doli. As caktimi i masës për paraburgosje prej 48 orësh nuk vonoi. Prokuroria që dha urdhër për arrestimin e Haki Rugovës nuk ka dhënë deri tash shumë detaje. Posë që rasti lidhet rreth vendimeve që u morën në organet komunale në Istogu për t'ja dhënë në shfrytëzim një prone publike kompanisë në pronësi të vëllait të kryetarit Haki Rugova, këtë kësaj kompanie. Prona publike kësaj firme private në pronësi të familjes Rugova ju dha në shfrytëzim nga kuvendi komunal, por në kohën kur kryetari ishte dhe është Haki Rugova. Sipas proces verbaleve të asaj kohe të kuvendit komunal, ky rast nuk ishte galuar krejt pa kundërshtime. Sipas këtyre dokumenteve, asambleisti i Partisë Demokratike të Kosovës Arben Kabashi, po përdhënjen në shfrytëzim të pronave publike, përfshirë edhe pronën për të cilën u arrestu Haki Rugova, kishte kërkuar që së paku të themelohej një komision verifikimi. I shpejt kishte qenë reagimi i kryetarit Rugova duke thënë që nuk ka nevojë për një komision të tillë. Vendimi, megjithatë, do të merrej siç u propozua. Në PDK, as në nivelin lokal e as në atë qendror nuk kanë pranuar që të flasin për këtë emision. Ata janë në koalicion për bashkëqeverisje me Haki Rugovën. InDoks për këtë emision ka tentuar që të vë kontakt me kryetarin Haki Rugova, si dhe me pronarët e firmës ma.com. Por askush nga ta nuk është pajtuar që të flasë para kamerës. As avokati Haki Rugovës, Besnik Berisha, nuk ka pranuar që të japë intervist. Me gjitha të LDK-ja si parti, ditë më parë ka folur për këtë proces që i takon sistemi të drejtësisë.
Derisa Pala e dyshuar, deri tash në këtë rast nuk pranon që të flas, çka thonë të tjerët për vet Haki Rugovën dhe mënyrën se si ai e qeverisë Istogun. Si e shëndroi ai këtë komunë të vocërr në një principat. Quam Shkodra Hoti, jam gjimnazist në gjimnazin Haqiseka, edhe përgjithë sa kryetari edhe këta që jam pas ti, flasim për transparencë, edhe për një qeverisje efikase dhe të mirë të cilën qytetarët e shohin edhe s'kem nevoj me proklamu këto, atërën e do të marrë një shambull. Këtë raport, kjo është raport i shpenzime për 3 mujore, kryetar në që ke po në jetë. Cilis vit? Shumë mirë që ke po, 2012 janar mars. Edhe? Në këtë raport, prej një janori dhe me 31 mars, karburante për vetura komuna i ka shpenzu 43.084 euro. Me këtu të hola, mund është mi bdje dikun rrës 32.394 litra karburant. E nëse një vetur e juja, që një vetur ako gjatë reja, ako gjatë mira, i shpenzon 10 litra të zonë 100 km, delë se me gjithë këto litra, do të mund t'i bëni dikun 323.942 km. Duke marë parasysh se diametri tokës të 12.756 km, delë që ju, këtë diametr, i bëni një 7 herë tokës. Delë që ju, këtë diametr, veç t'a bëjt qyqen t'a një kështi. Delë që ju, këtë diametr tokës, 12.000 diçka kilometra, e kalon 25 herë. Mirë! Ose perimetri tokës, i bëni 8 herë. E kom 5 herë. Ky është Shkodran Hoti. Derisa tash një jetë edhe për emisionin e tij satirik Zërja Amelikës, më herët ishte pjesë aktive e politikës, njëherë në vetëvendosje e pastaj në PSD në ndarë nga partia e Albin Kurtit. Ai për InDoks ka rrëfyer edhe për kohën kur si nxënës i shkollës së mesme kishte marrë guximin ta kritikonte haptas Haki Rugovën, por edhe për të bëmë atë ti tash në kryet e kësaj komune, prej nga vjen edhe Hoti. Masaksisht është periudha 2009-2012, atë ko kur kam qenë duke ndjek mësimet e shkollës mesme, edhe në atë ko kam monitoru, fillimisht si një i ri që kam posë interesim për zhvillimet brenda komunësime, mas nej edhe si përfaqësues apo aktivist i vetëvendosjes në atë ko, edhe konkretisht i kam përcjell mbledhjet që i kam bëjt asambleja komunale, që më bëhë njëherë në muaj, po i kam përcjell edhe diskutimet cilat janë zhvillu për temat e ndryshme, diskutimet me qytetarë, diskutimet për qështje ndryshme cilat kanë kalu në për kuvendin komunal. Edhe ka marrë pjesë edhe në këto debate, po ka marrë pjesë edhe në debate që në konë televizive, në lidhje me punën e kryetarit Rugova. Haki Rugovën, shefi i tij në parti, Isa Mustafa, e lavdron për qeverisje të mirë. Madje nuk e kursen as presionin politik kundër prokurorisë e organeve të tjera të rendit për hesapet e Rugovës, por komunës që ai drejton që një kohë shumë të gjatë i përmenden keqpërdorimet. Jo, asësis kësha heq, sepse për të flasim për të njëjtën periudhë, nëse s'ka bëj ka qenë vitit 2012, ku ka qenë debat komunal për punën kryetarit, edhe kanë qenë përfaqësues të gjitha partive aty. Unë kam qenë atër si përfaqësues i jo i një organizata, po si një ri i cili ka marrë pjesë në atë debat. Edhe në atë ku kritika ime ka qenë konkretisht për shpenzimet cilat i ka bo komuna në një pjesë të 3 mujorit. Edhe si që shihet edhe në atë video, unë e flasë për 2 loj shpenzime, fakt 3 loj shpenzime shpaka shumë, jenë shpenzime cilat i kanë bo për karburante, në atë ku që kanë qenë për te gjithë limiti, shpenzime që jenë bo për dreka zyrtare dhe shpenzime që jenë bo për komunikim për telefona. Po. Edhe në atë ku, unë i kam cilësu si shpenzime enorme, për shkak se një komune vogël si Istogu, me një territor të vogël edhe me një popullsi kaq të vogël, komuna me i harxhu për shembull përmi 40.000 euro nëse s'ka bëj kanë qenë karburante për vetura brenda 3 muajve,
Ka qenë shumë. Po, njëkohësisht ka po shpenzimet azem për drejka zyrtare, që kanë prejkë shumën për mi 1.300-1.400 euro në mujt, që po ashtu jenë shumë. Edhe në atë kohë i kam po si shpenzimet të mdhaja, edhe sot konsideroj që qëndron në ajo kritikë. Edhe nëse mundi me vrejt për videove, ata fillimisht jenë mundu me demantu që kjo qëndron. Momentin që unë ja kom të regurë raportet, që kanë qenë raporte që ata veti kanë publiku, më pas fillonin me i arsyetu, me arsyetimet të paqëndrueshme realisht. Ky qytet që udhëhiqet tash për disa mandate nga Haki Rugova, edhe pse i lënë larg vëmendjes së medjave në Prishtinë, sipas rrëfimeve të njerëzve të atij vendi, qeveriset si çdo bastion tjetër partie në vend. Dihet se kush i fiton zgjedhjet. Opozita ka pak hapësirë. Keshpërdorimet bëhen norm. Ndryshimi është i zorshëm. Po, mund të them që është një, edhe një Istogu është paka shumë një mendësi, si kurse në basionet e tjera të partive politike. Të flasim për PDK në Skënderaja, po për AK në Deçan e Junik. Dhe të kërë një të mënyrë vepron në Istogu. Tash, nuk mund të themi që i përdorë të njëjtat metoda, apo e ka të njëjtën vrazhdësi, po realisht aty ekziston një mentalitet që po që se nuk je me LDK-n, atëherë ke perspektiven e mbyllur. Në këtë kuptim, do më thënë, gjithçka që ka aty të lidhë me institucionin e quajtur komun, është shumë e vështirë nëse të si e përkrasi tyre. Këtë mundi me vrejt mas mirë ti edhe për mes administratës komunale, ndonë se tash njësë mundimi me si edhe fakte të shkruar për këtë punë, po shumica e administratës komunale është embushur me njerëz të cilët janë simpatizant ose antar ose mbështetës të lidhjes demokratike të Kosovës. Dhe më thonë, në Istogu qarkullon kjo ideja që tjetër kush përveç LDK-së asnjëherë nuk mundet me përveç se mu punësum nuk mundet me e marë qeverisjen e komunës. Edhe ka një organizim shumë të madhë veçanërisht në kohën e zgjedhjeve ku bëhet propagandë shumë e vrasë, shumë e ashpër ndaj partive të tjera me arsyetime të ndryshme, por që e ka si më thonë epiqender këtë idejnë që LDK-ja nuk bën me elqu Istogu në asë një mënyrë, sepse në një farë mënyre këtu është burimi i kësaj partije. Është faj i opozitës, edhe mundë dhe më thonë se dhe opozita mundët me ngritë shqecimi, mje po këto nuk ka opozitë, për jashtu vetë vendosin e që realisht jemi dy aktivistë, PDK-ja është në bakë shqeverisje, edhe po të ketë ndë një zonë tendencë për të kritikuar, si kur ndërprejet dhe nuk shkanë matutje, a këja më thonë drejten shumicën e vendimeve, i votojnë për qofë me bugjetin, qofë me shumë qështje edhe të prona, që besa, tash për pronat aktuale nuk jam i sigur se si ka votu, mirë po realisht është për krasë, sepse i kanë 6 asamblest, po të ishtë një farë koordinimi pak matë madhë dhe me akën, në besoj që kishë mujtë më bo një rezistencë ma e modhe në asamblej. Pavarësisht se edhe i ka numrat, po tash duke qenë i vetëmuar në ata, unë mendoj që është kogja vështirë që të bëtë ndryshimin asambleja këto lishtë. Unë mendoj që ndryshimin matë madhë mund me bëtë vetë qytetarët në zgjedhjet të ardhshme që me ndryshu këtë konstelacion politikë edhe në qeverisën lokale. Agron Avdia i drejton me qendrën e partisë vetëvendosjes në Istogu. Si këshilltar në kuvendin komunale pranon që mundësia për të ndërprerë tendencat korruptive të administratës komunale që udhëhiqet nga Haki Rugova është e vogël. Në fakt, gati e pamundur. Duke qenë se LDK-ja atje merë shumicën e votave, e madje në bashkëqeverisje ka dhe PDK-n, opozita mbi votohet. E me gjitha të ata po bëjnë një loj rezistence kundër princit të LDK-së atje. Rasti për të cilin po dyshohet, tash Haki Rugova, a i thot, as nuk është i ri, as i pari. Po, si që keni po dhe vetë, të më thonë, ta është realishtu gjërat po diskutohen, masi po bohen mediatike, më thonë drejten, shumë për morë një konatacion, mirë po ne si levize vetëvendosje, që ushe dhe para 4-5 viteve dhe mandatin e më heshëm,
kemi ngrit shqetësime rreth pikrisht rreth çështjeve për cilat ndoshta edhe tash aktualisht është duke u akuzuar kryetari i komunës zoti Rugova, sidomos tek çështja e dhënjes së pronave në shfrytëzim për gurthysit, pastaj për çështjet e konfliktit të interesit. Ne edhe më herët përveç se në asamble që është ngrit si shqetësim, madje lëviza vendosur ka bërë padi edhe më herët, mirëpo qytetërisht nuk ka marrë reagime as prej prokurorisë deri tash. Unë po mendoj që ka bazë, mirë po me qënë se tani është në proces kjo, unë kisha pas dëshirë se këto ta trajtoj më mirë, dhe më thonë vetë drejtësia, mirë që të mos interferojmë to. Mirë po ne se levizë vendosë, konsiderojmë që ka bazë të arsyshme për të gjykuar këto keshpërdorime, këto që kanë ndodhë gjatë viteve në komunën e Istogut. Për këtë antarë të vetëvendosjes, a ishte arrestimi i Haki Rugovës politik? Po tash të momenti mund të duket edhe politik, mund të jetë edhe politik. Ka një herë unë mendoj që thonë bovaki edhe për çështjet për cilat akuzohet, mund të deli pastër, e në fakt për çështjet që në më serioze, kishtë pas hala mundësi për akt akuzë. Mirë po kjo mendet më pa, dhe ne po besojmë që drejtësia do të thotë atë vendimin e drejtë, mirë po ne jetojmë Kosovë dhe ka një herë dim se drejtësia në Kosovë din me zvarrit proceset edhe ndoshta edhe jo më konë në nivelin e duhur të drejtësisë. Dega jo akës, në Istog ka për tjelë me shqetësim të thellë zhvillimet e fundit që ka ndodhë në komunë në Istogut, gjithësisht me arrestimin e kryetarit të komunës zotriot Haki Rugovën. Ne si opozitë gjithmonë kemi qenë kritik ndaj këtyre dukurive korruptive, cilat vit pas vit janë përsëritur nga qeverisja aktuale. Qeverisja kjo e korruptuar, nepotiste dhe tenderomane. Andaj, kërkojmë nga institucionet e drejtësisë që të kryejnë punën e vetë në mënyrë të panshme dhe profesionale. Ky është një asambleist i Istogut nga partia e Ramush Haradinajt. Edhe njerëz më pesh në këtë parti në Prishtinë kanë pasur vërejtjet e tyre kur LDK-ja, më të cilën janë në bashkëqeverisje në qendër, po bënte presion ndaj drejtësisë. Ministri i drejtësisë është nga kjo parti. Pa dashur të parajgjikoj, konsideroj se prokuroria ka punë të mjaftueshme në komunën tonë. Janë dy raste për konflikt interesi që për të cilat mendoj se drejtësia duhet ta thotë fjalën e vet. Deputeti i AK-s që vjen prej komunës së Istogut nga radhët e Alianzës, pra zotëriu Bek Berisha, ka kërkuar edhe më herët që të shkarkohet task forca antikorrupsion, në mënyrë që politika të mos ketë ndikim në drejtësi. Gjithashtu për dështime dhe keshmenaxhime ka kërkuar edhe shkarkimin e drejtorit policisë zotëriut Rashid Çalaj. Ne do i përcjellim me vëmendje zhvillimet e fundit dhe si AK do ndërmarrim hapat e nevojshme. Ai shpreson që në zgjedhjet e ardhshme qeverisja në Istog do të ndrojë, por historia e këtij qyteti e ka dëshmuar që deri tash, që nga pas lufta, Istogu është fituar nga LDK-ja. Qytetarët e Istogut vetëm sa e kanë ndeshku këtë qeverisin lokale në zgjedhjet e kaluara, nëse ju kujtohet. Po në atë frym do jemi edhe në këto zgjedhjet e ardhshme, të mobilizuar dhe të favorizuar nga këtë qeverisja aktuale në komunën tonë. Fitoni 5 euro për secilin llogaritë që hapni në IBAS dhe e përdorni për realizimin e pagesave tuaja. Mos harroni, pa parë hapja, pa parë mirëmbajtja. Në IBAS ju mund të pranoni pagesa nga kudo në botë. Mund të pranoni rrogën tuaj dhe të merrni kredi për të kryer pagesat. Haki Rugova është kryetari i kamotshëm i Istogut. Në fakt, s'mbahet mend dikush që ta ketë sfiduar deri në masën sa për t'ia rrezikuar seriozisht atë karrige. Pse ndodh kjo? Po, zoti Rugova, më thonë drejtën tash tu qenë gatë në pushtet, ju ka kriju një farë komoditeti si kur është një farë mreti i komunës, më thonë drejtën, adin nashta kjo prej ku është gjatë në pushtet edhe nuk është që nuk i nje rrethonat se si funksionën qeverisja lokale, ma dje mendoj që i nje fort mirë, edhe duke njoftë fort mirë, mendoj që i gjenë hapsirat që mi bo edhe këto kesh përdurime, kesh menagjim që realisht e kemi ngritë si shqetësim edhe maherë. E ka, se unë për shambull si asamblisë, shpesh kur i ngrisë shqetësimet, do të thotë, është qytetërisht që shumë kritika që i dhonë edhe i pranën. Edhe qëka është ma e keqa, që është ma e keqa është që edhe shkeljen një farforme e pranën, edhe sikur e ka bo, sikur standard.
Adin, i thu që është kesh, po është kesh, po qështu është në ta na onda. Adin, e ka një farë shpjegimi e tilë, tash. Nëse vjen në qatë nivellën, mendoj veç që du të më konë fort i fort, për më ardhëm dhe deklaru qa që është lirë, se po në regullë është, diçka që qoftë me kesh përdërime, qoftë me kesh menagjim, qoftë me punësime familjare, politike, gjitha këto. Më thonë, janë botë pranushme. Kjo është më e keqja kur bëhet pranueshme një diçka që ti je i vetëdijshëm se je i keq. Është tu bokes. Po zoti Rugova në vazhdimsi është akuzuar për çështje të ndryshme. Dihet që në Istogu një prej biznesit më të fuqishëm është biznesi i vëllezërve të tij, edhe vazhdimisht është akuzuar që ka janë një hap tendere për vëllezërit e tij nga komuna, ata marrin vazhdimisht punime të ndryshme brenda komunës. Për te i kësaj, në publik paka shumë njëhet si një person arrogant. Këtë mundi me vrejt edhe në përmjet debateve televizive që i ka po, qoftë me kundër kandidatët e ti, qoftë edhe me qytetarët. Është pak e pamundshme me diskutu në nivel të argumenteve me të. Sepse qëllimi i ti është, si me thonë, jo me demantu atë që thu, po realisht me të shpërfidhë në një mënyrë duke të ndu që me të nëzirë jo seriose se jetë pa informuar apo që dhe tjetër. Hoti shpjegon fenomenin Haki Rugova dhe me një krasim tjetër. Po, mundemi me thonë që mentaliteti i funksionimit të LDK-së në Istogu është i tillë që e shohin pak si një farë monarkie të tyre dhe ka një monark në krye, i cili është zoti Rugova, i cili është në pushtet prej kohës kur ka vdekur ndjeri Fadil Ferati, edhe i cili pretendon që të jetë akoma në pushtet. Po, realisht sot kryetori i Istogut akuzohet për favoret që ja ka bën kompanisë së vllahut, për shkak se ashtu figuron tash zyrtarisht. Por në prapaskena ajo që dihet saksisht është fakti që kryetari Rugova është duke favorizuar biznesin e tij, jo biznesin e vllahut. Parim Olluri është njëri ndër gazetarët e parë që kishte u lumtuar për lidhjet biznesore me pushtetin në Istogu. I dolën që në fakt ishin e njëjta gjë. Ai që para 8 vitesh kishte publikuar hulumtimin kompania e kryetarit i fiton tenderet e komunës, çka ka ndryshuar deri tash? Çka ka bërë Haki Rugova që vetëm në dukje ta heq damkën që po jep vetës para nga arka e shtetit përmes tenderve e formave të tjera? Në të kaluarën, para 10 vitesh, kur kemi raportu për favorizimet e kompanisë Makën, Rugova ka qenë aksionari saj. Është tërhequr formalisht për shkak që ka marrë pozitën e kryetarit të komunës dhe ajo binte në sy shumë për shkak pozitës e tij. Dhe një javë pasi ishte bërë kryetar komune, kompania Makon kishte fituar një tender për ndërtim të një objekti, dhe kur ishte raportuar në media që firma që është aksionar zotë një Rugova fiton tenderin e komunës e Istogu, dhe kështë të bërë kërkes formale në Ministri të Tregtis për të tërhequr zyrtaresht. Por në këtë kompani, ai prej themelimit të saj është bashkaksionar dhe është gati një dekadë gjysmë që kompania Makon fiton projekte publike për komunës së Istogut. Të njësë prej vitit 2006, kër e ka fitu një tender për ndërtimin e shkollës fillore në fshatin Vrell të Istogut, në kohën kër zotin Rugova ishte kryeshef e ekzekutivi komunës së Istogut, atëherë Makoni kështë fituar tenderin 1 milion, duke qenë hera pare konfliktit të matë të interesit mes që janë një zyrtar publik dhe biznesmen. Dhe në momentin kërë e mori posën e kryetarit komunës, ka vazhduar njëhet, por duke ju shmangur konfliktet zyrtar të interesit. Po për konflikt interesi, Haki Rugova është aktualisht në një proces gjysor. Në marsin e këti vitit, dështoj një seancë për rasin e ti që po gjykohet në pej. Haki Rugova akuzohet për konflikt të interesit lidhur me një tender në vlerë prej rreth 300.000 euro, të cilin sipas prokuroris e ka fituar kompania që udhiqet nga vëllai i tij. Rugova akuzohet se duke vepruar si kryetari i komunës së Istogut, me një gusht të 2014-s, ka nënshkruar kontratë me kompaninë Makon SHPK.
për ndërtimin e kanalizimit për fshatrat të Cërc dhe Lubozhë. Sipas akt akuzës, në momentin e lidhjes së kontratës për kryerjen e punëve ndërtimore në mes komunës së Istogut dhe kompanisë Makon SHPK, drejtori i firmës ka qenë Haki Rugova. E keqja e këtë qeveri, e mënyrës qeverisës zotit Rugova është që ai ka lënë gjurmë të madhe vetëm në ndërlidhjet e tij me kompaninë Makon. Nuk ka diçka tjetër për të cilën mohet mend në Istog Haki Rugova, përpos favorizimeve që i bëhen kompanisë ku ai realisht është aksionar dhe zyrtarisht është ish aksionar. Duke nisë prej dhënjes në shfrytëzim të parcelës për gurthys në afat prej 15 viteve, tenderve për ndërtime shkollës, tenderve për ndërtimet shkollës dhe hartimit të planeve regulative nga kompania Makon. Dhe këto, në shumicën e rasteve, ka bënë në bashkëveprim me Partinë Demokratike të Kosovës. Është një ndërlidhje e komplekse mes LDK-së dhe PDK-së, sa do që në publik këto dy parti janë kundërshtare me njëra tjetrën. Megjithëse akuzat e raportimet me fakte për të ndere parcela që shkojnë për firmën e vëllait të Haki Rugovës, që në fakt ishte firma e vet Haki Rugovës, por sa për sy e faqa i u tërhësh nga ajo zyrtarisht, kreu i LDK-s vendosi që të dilte ta mbronte haptazi. Madje të bënte presion edhe mbi organet të drejtësisë, duke cicuar arrestimin si politik. Në rastin e zotit Haki Rugova, sipas informatave që ne kemi dhe asaj që shkruhet në ligje të këtij vendi, arrestimi dhe mbajtja në arrest është bërë pa asnjë nevojë ligjore. Në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës, kërkoj që për këtë rast zhvillohet sa më shpejt procesi gjyqësor, të vërtetohet bazueshmëria ligjore e akuzave ndaj Haki Rugovës, por po ashtu theksoj se në qoftë se ky proces zhagitet, atëherë ne konsiderojmë se arrestimi i tij denigrimi para opinionit sekretari komunës, si nën kryetari i DK-s, si familjar, dhe ky familjar është bërë me qëllime politike që ta dëmtoj atë personalisht dhe ta dëmtoj pashtu Lidhjen Demokratike të Kosovës, e cila sot po mundohet që t'i bëj përpjekjet më të mëdha për ta qeverisur vendin. Arrestimi nga policia Kosovës dhe prokuroria pashtu është kryer ditën që është diskutuar në parlament 100 ditë që raportimit të qeverisë, sepse është një qeveri e cila nuk ka asnjë aferë korruptive, pra ndaj ne dyshojmë që me këta shtentuar që të një loset edhe pastërtia e kësaj qeveri. Fillimisht, si Lidhje Demokratike Kosovës, do t'ju drejtohemi organat kompetente për të kërkuar një auditim të procesit, të arrestimit, dhe do të kërkojmë që të sqarohet se mbi cilat baza ligjore, policia dhe prokuroria e kanë vënë në arrest zotin Haki Rugovën. Dhe çfarë rreziku ai ka paraqitur që të zbatohet kjo masë e arrestit ndaj tij. Ne jemi dëshmitarë se e njëta prokurori ose prokuroritë të tjera nuk po i paraburgosin individet ndaj cilëve po zhvillohen hetime për 10 miliona euro të kesë përdorur. Ne kërkojmë si LDK barazi para ligjit dhe respektim të plotë të ligjit nga institucionet e drejtësisë. Ne nuk dëshirojmë që të krahasohemi me shembull të këqij, por dëshirojmë që drejtësia ta bën punën e tij mbi bazën e ligjit dhe asesi që të ndodhë që të bëhet mbi bazën e porosive. Si komenton gazetari Olluri këto komente të kreu të partisë në pushtet? A ka në krejt këtë histori diçka më shumë se sa vetëm të mbrohet një kryetar komune e nën kryetar partije, për afera që nuk është hera e parë që po i përmenden e as hera e parë që po përballet me drejtësinë për të njëjtën natyrë? Unë mendoj që ajo ka qenë e mirë menduar, sado që shumë njerëz e kanë pa po veprimin e
kryetarit Isa Mustafa në konferencën skandaloze për shtyp ku ndikua drejt për drejt në sistemin gjyqësor si të ngotshme dhe si një gabim dhe si një reagim në afekt të zotit Mustafa, por në mendoj që ajo ka qenë e mirë mendune për një arsye shumë të thjeshtë. Favoret që kryetari Rugova ja ka bërë vetës janë aq të mëdha, aq kriminale sa që normalisht duhet të mbrohen me një reagim të fuqishëm politik. Dhe zotni Mustafa e ka ditë se si ka vepruar zotni Haki Rugova në Istogu, për shkak që edhe vetë zotni Mustafa është politikan i cili e ka shfrytzu pozitën zyrtare për t'i bërë favore djalit të tij besnik Mustafës në dhënien e tenderëve publik kur ka qenë kryeministri i Kosovës. Domethënë Rugova ka bërë të njëjtën që ka bërë edhe vetë kryetari i partisë Mustafa. Dhone besoj që të dy, si meq që janë, janë të informuar për manipulimet e njëri tjetër. Dhe duke e ditë Mustafa se çfarë ka bërë në prapaskin Rugova, ndoshta edhe për shumë gjanë është informuar që edhe nuk janë në akt akuz, atëherë Mustafa ka mendu që vetëm një mbrojtje është ndikimi brutal mbi sistemin gjyqësor. Bashditën kur Isa Mustafa ishte bërë kryeministër, më 9 dhjetor 2014, djali i tij ishte paraqitur para gjyqit në atë kohë, nën akuzën për falsifikim të dokumentit zyrtar. Edhe atë kohë publikimi i këtij fakti do të nxiste reagimin e Isa Mustafës. Ishte shfaqur kohë më pas me një status në Facebook, i nervozuar ku kishte deklaruar se po bëhet fushat linçuese ndaj djalit të tij nga mediat dhe njerëz të shërbimeve informative, pa përmendur emra se kujt po ja hidhte këto akuza. Vetëm pak muaj pas atij reagimi, kompania Makcar, ku besniku i biri i Isa Mustafës është pronar bashkë me vëllain e tij Arbenin, patën fituar kontratë pikërisht nga zyra e kryeministrit, e udhëhequr në atë kohë nga prindi i tyre. Gurthyesi i familjes së Haki Rugovës është funksional. Në tokë publike me letra të rregulluara nga një administratë ku shefi i shefave është Hakiu. Por nga kjo veprimtari gurthyesit nuk janë kursyer as pjesë të tjera të Istogut. Edhe çka është një diçka tjetër që lidhen se shumica e këtyre problemeve përveç se lidhen edhe me nivelin lokal, edhe pastaj që ata fillojnë edhe nxirren nga kjo, se shumë problematika, sidomos të pronave, dhënies pronave në shfrytëzim, lidhen pak edhe me nivelin qendror, sidomos të gurthyës, tek çështet e ambientit, tek lumenjet të ministritë përkatëse, të linjës. Mirë, por mendoj se komuna duhet të mëkon më të zëshme që ta mbrojnë ambientin e tyre, që realisht komuna e Istogut konsideron se nuk është të bëjë nivelin e duhur. Është të bëjë, domthonë e gjum fajin, edhe kjo lidhshmëria që është met, një pjesë e kompetencave për të njëjtin problem komuna, edhe një niveli qendror, sikur i relakson të dyjat, edhe komuna edhe nivelin qendror, të gjujt faji është komuna, është niveli qendror, ndërsa problemi vazhdon tjetër. Ne kemë për shembull tash të sfundi edhe problem për shembull në fshatin Lubozh, është dhënë prona dhe është ushqyzu për gurthys, ku nxerret zhavar. Aty ka shqetësim banorëve, jashtëzakonisht kanë bërë peticion, kanë dërguar peticion ministri, kanë dërguar në komunë, por nuk është ndërmarrë diçka. Arsytohen që në majt një marrë në nënshkrimet, flitet, për këto nuk kanë dëshmi, mirë po prej dëshmitarëve që janë mashtruar edhe me kajsinerë në verë mjë qitë në nënshkrimin në listë. Dhe dhënë, tashti, këto janë shumë tulta. Adin, këtu realisht u mendoj se prokuria, më pas prokurisë ka alo. Përveç saj, mjafton prokuria mi morë raportet auditore dhe gjatë viteve, ku janë shkeljet, kesë përdorimet, edhe ato mi pas bazë mbi cilë mundet mi ngritë hetimet edhe eksefisio, pa pas nevoj për denoncimet të qytetarve ose këta di, ose qytetarët edhe sikur hezitojnë pas atë bëjnë denoncime këto, sepse i din procedurat, i din zhagitjet edhe nuk kanë besim në institucionet dhe pasaj sikur tërhiqen e pajtohen me mënyrën që shpo funksionon edhe komuna. InDoks ishte në këtë vendbanim. Banorët shprejnë shqetësime serioze si për ambient, e po ashtu edhe dyshime edhe më serioze se edhe në këtë rast mund të ketë afera korruptive. Na jemi të fshatit Lubozh, sa i përket problemeve nga gurthys, na kanë ardhur në fshat 3 gurthys, të palicencuar, kanë bërë si shpeshini
masakër në mesin e fshatit, në tokat pjellore. Jemi balla paqu disa herë me ta, shkaku I kësojna. Na kanë thirë edhe në stacion policisë. Jemi shku në stacion policisë, e kanë licencën, se kanë licencën, ta faktikisht asë një licencën se kanë. Kryesisht domët më të mëdhaja janë qëtu që shkanë grupuës në këtë pjesën. E kanë bazën e pastrimit gurëve të zalet e të këtyjnë e poshtë. Atje ndotin edhe disa aktarë, me 10 aktarë tokë ndotin me atuj, që I pasojnë gurët e këtë gjonat. Nuk është vetëm ngurthyesi I familjes së kryetarit Haki Rugova që po shihet si problematik në qytetin që u dheqë kjo familje. InDoks ka folur edhe me banor të fshatit Lubosht, që po ashtu ka një ngurthyes që u lejua të punon të aty bashkë nga administrata që drejton Rugova. Sa I përket licencës, dhondjes licencës në këtë vend, kjo është në anomali. Na kemi bo pytja rrëdhë kësoj, neve na ka njoftu si licenca për ngurthyes, për pompat benzinë, dhe për këso në gjona që si përmbushin vendet, që si përmbushin 90% të kushteve nuk lejojmë. Që s'ka ka leju kryetari I komunës për me ardhë. Kanë ardhë tre ngurthyesin këtu, kryetari I komunës e ka të vetin, dhe të thëtë jënë katër ngurthyes që nuk intervenojnë për mi ndalu këtë punë. Arsyeja pse ndalimit, pse s'mujnë mi ndalu, edhe se nuk I ndalojnë, orë se kryetari e ka ngurthyesin e vetë, edhe këta tre ngurthyes jënë rjetin e tina. Jënë edhe antarët të LDK-së, nuk pe e marë për tragjike, pëse jënë antarët të LDK-së, tragjike e maj modhja është se s'munët minol shkaku se e ka vetë ngurthyesin, s'munët minol asë këta. Të thamë të drejten, pikrisht du me cek, nuk mujtë thamë që dhe cilët një drejtësi. Më vje keqë edhe profesore këm pasë, më vje keqë, po këm pasë disa kërkesa për fshatin teme dhe para prakisht, që e në bohu dhe embetorina në fshat që I kemi kërku për vërreza, na ka leju një këtere 25 ari, po e këm bo për pjekë për me pastru, po dhe na jemi fshat I kësaj komunje, se nuk jemi tjashtë kësaj komunje ose jashtë Kosove. Edhe na diqka japim kontributin tonë që të punohet diqka në fshat, nuk është që punohet kur gjo, po pikrisht për ata për thëmë. Mu ma mërmenja kemi nevoja për gjeneratat e reja, për njerëzit ri, për njerëzit që punojnë, për njerëzit që dalin në teren, për njerëzit që I përcjellin, edhe I shojnë gjonat ma mirë. Bes me shpresh që një dit, drejtësia të vjen ven. Dama jenë të nga bërë shumë, këtu ka shumë zhurma, ka shumë plunë, ka era që rështë qëfar bërlogu kanë gjujtë, së mujnë me lënë asë dritare qëllë, asë mujnë me dalë në balkon me dalë, me nejtë, me pi kafe, asë kur gjonë këtu. Këtu jenë ardhë, për momentin më kanë thonë, doj me mshelë këtë grupë, a ka mundësi më në epë një në nëshkrim se po mshelët e kemë prej komune o dalë të ndërë. Edhe unë ja ku me epë një nëshkrimin për mu mshelë që kja grupë. Ata kanë kështë përdorë në nëshkrimin temë, ata këshin pas lesencen për me morë gurë thysë këtu, për me morë gurë. Edhe unë për momentin jam në gjyqë me ta. Faktikisht mu për mbet hati këtu në njerëzit afer që jetojnë këtu, ata që edhe punojnë e ka një ndërgjegje, pikrisht Recep Blakaj. Ky punon në komune. Ky du të më konë I shembëlt në mas të njerëzit, të shkelja drejta të njerëzit, e tjera, e tjera. Këtu shihet thjesht, fshati jo një ka dikon një 300 shtëpi. Në këtë mes këtu kanë fillu tre ngurthyes I kanë iniciativën ose qëllimin. Sikurse në rastin e Haki Rugovës, banorët përmendin që edhe në këtë rast dyshohet se ka konflikt interesit, pasi që, siç thon ata, pronari I këtij biznesi është vetë personi që I jep leje për këtë aktivitet. Licenca që shodhon në këtë vend, ata e dinë më mirë. Na nuk dimë edhe shkaku I kësajna I këti problemit në këtë fshat, o zhurma, jënë rruga komunikacioni, rrugë të dopta, kamionat, transporti shumë I madhë. Përsa qëresht gurthysi ku jemi tash në momentin, pronori gurthysit është në zyren për dhonjen e lejeve për ndërtim
për infrastrukturë për këto gjona. Aja ka mundësu vetit, këtë gjonë, atëherë në shpinë tina ju ka mundësu edhe gurthysve tjetër që kur aljeni, gurthysi, gjevatje, vetë këj përnore gjeblokre, ta ja kanë mundësu shë që shoqet, na jemi në halë për i këtyne. Kemi bo në ankesa, kemi mbledhë në shkrimet e fshatit, kemi kontaktu me stacion policisë, me rëmën komandon të i po thëtë, ju me bo një ankesë. Edhe me morë një avokatë. Avokatin me morë unë për prunë teme, në shatamin, unë e kom prunë e patunëshme. Avokatin mu së me pagun kukosh. Kjo është anomali, me thonë, merë një avokat për mu mbrojtë. Atër thotë, në thotë, si nëse une, na policia e nolim, duhet pronorin e gurthysit mu balafaqu me to se thotë, ka që kohë s'kun punu, dhe du mu mi pagu, du i du shpenzimet. Atë përshyn, mon shajta ti mora. I drova me dyrë, me laminat, me krejtë, veçaj aparati i bankët që duhet mishteria me bo pagjes. Instaloj IBAS? IBAS-in e ku misalu më remotit. IBAS, o, aplikacion është. Qa është e? Për 30 sekunda e këta në telefonin tonë të në post pagjesame. Qka kjo të postash? Qaj aparatit e i pagjesa, s'kemo nevoj për ta. Edhe punturve e japim rrugën me IBAS. Sa na kushton kjo? Për hapje edhe mirëmbajtje pa pare. Bash mirë u bo. Për herë të parë, se cilës llogari biznesi krijohet posti virtual, IBAS, transformimi vërtet i tregut të pagesave dhe transferit të paras. Po, kur imi shku, imi mbledhë të katonisht, imi shku në stacion policisë, edhe aty e kom morë versi që kam ba. Atëherë, i kom thirë në këta, ju më taku me këta, ju kom thomë pse ma keni bo këtë rati kështu. Kusht ta ka bo faktikisht? Këta ma ka bo kushtrim blakaj. Kush është kushtrim blakaj? A mundesh me na tregu pak më shumë me çka në përfundimtari e mirët edhe a ka të bëjë me këtë? Ajo është pronar, po ndo këtë histori gurthysit me rrezik blakën. Sa është qetësuese për ty që... Shumë është kjo qetësuese, unë jam shku ku më besedu me ta. Më kanë thonë ti ki më punu të na qëtu, ki më kanë kryponëtor të na, po mos shka më në lajmëru në polici. A e shku ti me gjemë? Unë jam shku fill në polici, jam shku një stëg, jam shku një herë në pej, me këqyrë që atë në nëshkrim për çka e ku me pun atje, të noteri. Noteri tha jo, tha ti s'ki, tha kur gjo, tha s'po del as emën, as në bëjemën i yti. Se këshin shkele dhe ata atje. Jo më hinë policinë në pej, më thanë shko një stëg, jo marë një stëg, e kom dhonë deklaratën me ta. Këta apet, unë jam në gjyqë me ta, unë se di që shmu në taj, kur jam unë në gjyqë personalisht. Jo veç unë, po jem dy vetë me të në gjyqë, aj apet si apet o të grëmu këtë. Edhe antari i vetë vendosjes që është edhe këshiltarë komunal, Agron Avdiaj, përmendë që afera për të cilën u arestua Haki Rugova, as nuk është e para e as e fundit në listën e të bëmëve të ti. A i përmendë dhe rastët e tjera që i përmendën këti zyrtarit të lartë të LDK-së. Po e timet kam qëtë kjo, kjo qështja e vlaut, është qështja flitet për një pronë, do më thonë është një pronë disari në qëndër të Istogut ku është mërtu një banesë, do më thonë banesë kolektive, e që një pjesë e modhe, asaj pjesë është ndërtu pronë komunale. Do më thonë edhe për ato, lëviza dhe dhënësja kanë gjithë shqetësim vazhdimisht. Këmë kanë buon pa di, po badihova të ashtë si kur parashkruhen lanë, do më thonë është kakalu ku e gjatë dhe parashkruhen, është e tilë. Probleme me pronat ka, do thotë uzurpimet prona, do thonë drejtën në komunën e Istogut ka. Ky problemi i pronave në nivel të Kosovës është problematik edhe në komuna tjera, një po edhe në Istogu është evident. Tashti është një trend shumë i madh i sidomos në bjeshtë të Istogut kanë filluar shumë të tash si them të uzurpohen, të marrohen vikendica, villa, domthonë panaj plan, panaj domthonë edhe çit formë po shkon dëmtimi i ambientit. Haki Rugova në Istog edhe si pas personajëve dhe këti emisioni, bën sjelje prej një mbreti aty, ose së paku një princi. E aferat me favore për biznesin e familjes për çka dhe u arrestua javë më parë, as nuk janë të reja e as të pa faktuara që moti. Por ka diçka tjetër që e mbanë në këtë komunë në pushtetin e LDK-së, e që kjo parti sillet më të si me një principat të vetën. Po mendoj që... Një prej arsyeve është lidhja që ka LDK me Istogun përmes
figurës së presidentit Ibrahim Rugova. Domethënë, është një varkë shpërdorimi që bëhet emrit të tij figurës së tij, edhe kjo materializohet edhe në sanat e tjera. Për shembull, kemi rastin e sheshit Ibrahim Rugova, i cili është zvarrit puna e tij, ai sheshë mbon emrin e tij, por zvarrit puna e tij sa sa vite. Edhe siç ka ndodhur edhe me palestrën e famshme, me cilës ju ka ndeshtë ma shumë se 10 vite ku për më ndërtu, edhe cila tek tani, po më duket, këtë vet ka përfundu. Në anën tjetër, menoj që një gjë që ka favorizu këgja shumë Lidhjen Demokratike atje dhe Zotin Rugova, është opozitarë lëku i dopt, sepse përderi sa e ki një opozitë cila nuk është e aftë në base asë për t'i lezu raportet, asë për ta kuptu bugjetin e komunës, e cila nuk e përcjell punën e asamblesë e partive të tjera, këtu flasim edhe për asamblesë vetë LDK-së, zakonisht shkoj në komunë sa për ta kry një obligim, sa për ta marrë një rrugë që jepet. Po, një pjesë elektoratit LDK-së, më thonë drejtën, ajo çka e bën që të jetë në LDK është pikërisht nostalgjia për Rugovën, nostalgjia për LDK-n e mëhershme. Po që në fakt kjo LDK, edhe kjo klasë politike, sidomos në Istogu, shumë pak ka lidhje me ato që ata pretendojnë që janë. Mirë po, tash qytetarët janë edhe nostalgjik, a dhe në i kuptoj, për shembull, një pjesë të madhe të elektoratit LDK-s që vazhdojnë të votojnë, mirë po. Unë mendoj që përveç sajna, ata kanë një nivo të madhe të interesit të grupeve të veta, të interesit të klaneve, të pashtajt kushtëzimeve, të premtimeve të ndryshme, e natyrisht kjo pastaj e bën e mirë bën këtë qeverisje. Megjithëse në zgjedhjet e fundit është prish pak kjo disbalans, sepse çdo herë LDK-ja ka shkuar në një avantazh bukur të madh në vota. Kësaj here ka qenë koda sfiduese. Unë mendoj që në zgjedhjet e ardhshme do të jetë edhe më keq. Kështu që unë besoj se kanë pasur ndryshime pozitive në aspektin e edhe të do të thonë në asamble frymë së rreshtë që do të vijë si rezultati zgjedhjeve të ardhshme.